Përshëndetje, Rita Kohemi sërish për të zhvilluar një tjetër quiz nga Max Optika. Kush i përgjigjet sakt 5 pyetjeve tona pikante, fiton një palë syze dhurat nga rrjeti më i suksesshëm i syzeve të diellit dhe syzeve optike. Gjithashtu Max Optika është bashkëpunuesi me firma ndërkombëtare si Tom Ford, Dolce & Gabbana, Versace e shumë e shumë të tjera, kështu që unë jam shumë kurioze kush do t'i fitoj këto syze sot. Dhe këto syze kemi vendosur sot që t'i japim në qytetin e Pogradecit, të shohim kush do ketë fatin të fitoj këto të Max Optikas. Jo, kemi turp. Pëlqen? Mirë, po mirë, hajde. A do t'i shohësh një paraprakisht? Po si shohun, hajde. Nesër. Gjelen pishman pastaj, jo? Shumë të bukur, shkojnë. Që? Po shumë. Filloj me pyetjet? Pasta. Këtë në i budalaket, në bëjmë me pas. Ja. Qëfar është gjinofobia? Gjinofobia? Zdë i fitok e mësizë. Po pra. Nuk e kam gjua. Trembje ndaj kujt? Po ndaj lartësive, ndaj një, përshumë, një fatkejsie që... Të kesh fobi kundra gjinis. Konkretisht, ndaj kujt gjinia? Femërore në pasë? Sa? Për ndaj grave më ti. Ti ke fri nga grat apo jo? Jo. Jo se kam ashu, po i anashkaloj se esho që është grua, është gjinie, është bak me do, po të them, ti e ke mi. Ti ke drejt. Po. Bie pa bërë zhurm. Që është kjo? Qëfar është diçka që bie dhe kur bie nuk bën zhurm? Apo jo? Që bën zhurm? Ah, oke. Një dhe tjetër? Këto lesha të gjera, të bora, pa zhurmë bje, pa mbuku gjera, këto gjera të leshta. Po, që ndronë kjo, po ne kemi një përgjigje tjetër. Nata. A, nata. Nëse ha qifqi, ku ndodhesh? Në malë. Një ushqim tradicional, në cilën zonë, ja keni ide, qifqi? A, prit, këshu, Gjirokastër? Bravo. Oke, okay. Po, gjithë një pyti. Gjirokastër. Bravo, sakt. Po një qytet, për shumë. Në Gjirokastër. Bravo. Nëse ke veshur eqka, ku ndodhesh? Eqka. Nga jeni? Tirana. Ka, dhe dini çfarë janë eqkat? Jo. Këto, lepitka, shapka. Eqka në Pogradec ose Korç? Ndaj, në Korç apo Pogradec? Pogradec. Sakt. Tani dhe pytja e fundit. Çfarë kanë të përbashkët Belen Rodriguez dhe Chiara Tito? Po. Kushe? Tashi sportisti janë, apo këshu njerës të famë shumë të më thënë. Nuk e një pas Belen Rodriguez dhe Chiara Tito? Jo, Chiara Tito po këtë tjetërën. Jo, se një. Nuk e një. Asë Chiara? Më pak. Asë Chiara? Mos e modele? Qërën të aktore? Chiara Tito, ka qënë Big Brother me Luizi. Po si jetoj këtu, nuk e një. Po e të gjoj Luizi këta? Dhe ka turpë, dhe më shaj. Unë Klara në njërë se ka qenë atë, po këtë Benio aty të në kam gjua, po nuk e njërë. Klara në kam gjua se kam diku në këto, në drejtë, Big Brother. A përqyër Klara? Po e mirë është për Luizin. Kam marrë pjesë në një bashkë. Dhe një redhe t'i shohë. Po. Kam qenë në Big Brother atër, e? Ja. Këngëtare? Ja. Aktore? Të dyja ka nga një vajzë dhe emrin e kanë përbashkë të vajzë. Janë motra? Hajdi që Chiara është bërë nënje. E di se ishte atë radhë që u guzuva shumë bile me ky i shoqe Luizi. Po çfarë i bëj unë këtij? Vetëm kësaj pyetjes nuk është përgjigj. Turp tani që s'e njeh Chiarën sidomos. Po se nuk i njohim. Mirë, po ja falim me që po jeton jashtë edhe po, e ke fituar ti gëzosh. Faleminderit shumë. Ja provoj një. Po do më shkojnë. O, super, shumë kam bërë për ty. Por e mjafton që dola në televizor një. Falem dhe i da miru pak. Jemi në test. Në klasën e Hair Artist, ku përgatiten profesionistët e të tashmes dhe të ardhmes për kujdesin ndaj flokëve. Dhe kush më mirë se unë me këto flokë të gjatë, por shumë e guximshme, do të provoj njërin prej studentëve të test që dhe ju të shikoni rezultatin në fund.
Tani, unë kam zjedhur timin, kodë bëjë kështu se i pash të gjithë duke punuar, dhe unë kam zjedhur i sufin. Më përqyën shumë flokët e ti, edhe së ti ke shumë bukur, për flokët diferencojnë. I sufi e gati për bësh në i gjëme këta flokët i mua? Shumë gati. Jusufu, nuk e di idejnë të ndër, ti mund kesh dhe një idejtë të shmëndur të më bërë si do zhaket, edhe pëse unë erë dhe gjithë gudzim të kësi, me gjitha të mendoj që dua të shëndroj pak në kuadrë dhe të bëj vetëm baluken, por sigurisht e dua moderne, sepse dua butterfly, që është një model, edhe pëse shumë trend, është pak e vështirë për të realizuar nga të gjithët, pak të unë që jam pak meraklie kësaj gjëje, ta besova ty, kështu që do t'a shohim procesin deri në fund. Tani më thuaj pak. Ti sot je... Vetëm nuk do t'a heqë. Oke. Mirë, ti ke 2 vite tashmë që studion në TES? Po. Sa vjet që? Vite i 2, unë jam 24 vjeç. Je 24? Po. Ke punuar më herët edhe pse zgjodhesh të merresh me artin e flokëve? Unë kam nisur si berber, para 5 vitesh, edhe më pas vendosa të zgjeroj një urite mija. Okay. Pra kumësoj rrët flokut gjatë, gjë që këtu më ka dhe një horizont tjetër, se si e shof punën, prerjen. Tani i suf ne kemi prerë flokë, nuk është është një gjë e re, për asë kënd kam përshtypjen, por duhet të di qëfar mësohet si strategji për flokë të ndryshëm në test. Shofim karakteristikat e flokut, shofim ftyrën, edhe pas taj në bazë të kërkesave që do klienti. A ka ndonjë gjë që të tremb për shembull kur ti sa e sheh një klient që mund të duket shumë mosbesues, ndoshta pak tek anjoz? Kjo gjë është normale në fillim sepse marrim rastin e një klienti që vjen për herë të parë te punë. Ai nuk e di që un kam 10 vite ose kam shumë vite eksperiencë. Tani këtu në TES, përpos faktit të profesionalizmit që ju mësoni, sigurisht për të prerë, për të stiluar flokët në mënyrë korrekte. Çfar mësoni nga ana psikologjike për ta trajtuar një klient? Përpos kreativitetit, që këto lidhen me faktin se sa ti e do këtë profesion, sepse ky është një profesion që nëse ti nuk e do, nuk do bësh një profesionist. Të tjerë pastaj vijnë me radhë që janë komunikimi që është shumë i rëndësishëm. Produktet që ti ke në salon. A shkojnë shumë klientët dhe njerëzit, ose mbi gjitha me që jemi këtu shqiptarët, pas trendeve edhe në flokë? Gjithë gjithë që e shofin, në rrjetet sociale, vinë edhe të pyesin që duan të bëjnë.